Ndërkohë qëndron në linë, ndërkohë ne po shohim edhe në pamje të nderuar televizikues që kanë mbërritur në këtë moment në aeroportin e Rinasit edhe avioni i presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, pra që shoqëron delegacionin, duket pjesa e logos në avionin që ka bërë pjesën e transportit dhe më pas sipas të gjitha procedurave të kontrollit, të sigurisë, gjithë delegacioni do të bëhet edhe shoqërimi më pas për t'u drejtuar kryeqytetit. Jemi me pamje live të nderuar televizikues nga aeroporti i Rinasit, aty ku duket se ka mbërritur pak më herët, pak më shpejt nga ora 11, por gjithsesi pjesa e procedurave sigurisht që do sërish kohë derisa të bëhet nisja nga Rinasi më pas për t'u drejtuar kryeqytetit e Tiranës, aty ku parashikohen disa takime. I pari, siç e theksuam, është në Presidencë, aty ku kemi komentuar edhe me gazetarin tonë Janë të gjitha detajet dhe përgatitjet e ceremonisë, dhe më pas Presidenti Erdogan do të vazhdoj sipas agjendës takimet e tjera. Ndërkohë, Maksin e kemi në Rinas, është gazetari jonë Maksi Rama, i cili do të na jap më shumë detaje se çfarë po ndodh atje në këtë momente. Maksi, mund të na thuash pak më shumë çfarë po ndodh në Rinas, ndërkohë Kelin e kemi në pamje nga presidenca për t'u lidhur sërish pas pak. Max, më shumë detaje çfarë po ndodh nga Rinasi. Oli të përshëndes, tashmë ka rreth 5 minuta që avioni i presidentit turk Recep Tayyip Erdogan ka prekur pistën e Rinasit dhe ju po shihni në këto momente që është i parkuar në këndin që kemi edhe në planin live në këto momente, dhe tashmë pra ka mbërritur rreth 20 minuta më përpara se sa kohës që ishte parashikuar ora 11 në fakt, dhe tashmë ka mbërritur 20 minuta më përpara dhe pritet nga moment në moment që të dalë nga avioni dhe më pas të bashkohet me delegacionin i cili gjendet në perimetrin e brendshëm të pistës aeroportit të Rinasit dhe më pas sigurisht i drejtohet edhe kryeqytetit për takimin e radhës që do të jetë ai me presidentin Bayram Begaj. Kjo është situata, pra janë pamjet ka forca të shtuara pa diskutim të sigurisë paktën gjatë 10 minutave të fundit. Mund të themi që Rinasi është i blinduar në një lloj mënyre nga siguria e vendit tonë, por edhe nga siguria turke, por janë gjithashtu në perimetrin e brendshëm shumë pranë avionit që shihni në këto momente që është i parkuar tek pjesa e pistës së Rinasit. Ka delegacione të shumta turk që kanë ardhur shumë nga Turqia, qoftë edhe pjesë e ministrave turk apo kabinetit të presidentit turk, sikurse edhe nga kabineti qeveritar që pritet për të parë cili do të jetë nga ministrat i cili do ta pres, nëse do të jetë ministri Igle Hasani apo do të jetë zëvendës kryeministra Belinda Balluku. Kjo mbetet për të parë, pasi ne jemi tashmë në një kënd shumë më larg nga pjesa e pistës dhe është paksa e vështirë për ta thënë një gjë të tillë në këto momente, megjithatë do ta shohim në momentet në vijim. Po, Maksin e po ndjekim sigurisht pamjet, por sipas protokollit besoj se ardhja një presidenti të huaj kërkon edhe më shumë kohë deri në momentin e zbritjes nga avioni, ku të kryhet e gjithë procedura e kontrolleve konform sigurisë, në momentin që të jenë të sigurt 100%. Ne pam që po ecën në pistë, nuk e di nëse po largohet, kemi të bëjmë me të njëjtin pra avion, nëse më ndihmon Maksi? Në fakt janë dy avion që kanë ardhur paralelisht në një lloj mënyre, që janë dy avion të kompanisë turke, të cilët kanë prekur pistën e Rinasit, njëri më herë dhe tjetri tani në këto momente, pasi siç e theksova pritet që të vinë një delegacion i madh nga Turqia me presidentin Erdogan dhe do të është parë e udhës nga qeveria turke që të jetë mundësia për dy avion të tillë, pra për të ardhur për këtë vizitë zyrtare të presidentit turk Erdogan, ku duhet thënë Oliana që është një vizita e dytë brenda 2 vitesh e gjysmë, pasi duhet të rikujtojmë për të gjithë televizikuesit se vizita e parafundit e presidentit Erdogan në Shqipëri ka qenë në Kurbin në inaugurimin e rreth 522 apartamenteve të reja në 17 janar të vitit 2022, ku edhe atëherë ne kemi përcjellur pa diskutim live, pra që ka qenë një donacion i qeverisë turke aso kohë për banorët e prekur nga tërmeti 2019, dhe kjo është pra vizita e dytë e presidentit Erdogan në harkun kohor të rreth 2 viteve e gjysmë, pra vizita e ditës së sotme. Dhe është në fakt një vizitë e ngjeshur, ku brenda një dite, ajsa është në dispozicion koha, pritet që të kryen të gjitha takimet që parashikon agjenda, dhe po ashtu të inaugurohet xhamia më e re namazjas në kryeqytet, një investim prej afro 30 milion eurosh nga shteti turk në Shqipëri, me një kapacitet pra afro 8.000 besimtarë që pritet të mbaj brenda në akomodim.